kini jetë për para. Një familje tjetër të pret, flamuri mo ka me jek dur për teje, si sat si dikur. Flamur, edhe diçka tjetër di mu të thonë. Leje qikën rahat, leje qikën rahat. Nu, pa vorbim. Ce-a făcut? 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 Ce-a Ani, bab, që shtojnë ata ku ta dojnë vodën, unë gati jam. Po, vodja dohet me marveshje të mëtëve që kanë, kur të bëta i gati, kur të jemi dhe nga pa gati, më shmë gutë. Këtër ka dole me bëni qejstë mire, me mineru ata me që mire. Po, po, bab, se qejtë në gati e kam, edhe pak që të s'kam e qëmë, se nana tha ma mi ma shumë qajzë. Mja që keve ka një bakshesh. Se për këtë bakshisheve, se cilë njeri nga shpidu më në rupa një gënjon. Se para se më bom meq me ta, kemi pas në daslarët babës e babgjyshit. Edhe më bom meq me ta, që ta në më shumë i në ruë, babës e asdhin që tyra. Babë më se ki gajde se qezin e këmë po këtë gote, e këtë kam i në ru. Ani që kemë qashtu. Oj, Rabi. Oj, Inge. Hajde, mëj, hajde, mrena. Aji mirë, qëshe? Aji mirë, qëshe? Qa, mirë, të qëshe? No, no, e ka shpia e. Krejt, mirë. Ti aji mirë, apo më nësh? Mirë, krejt. Ka shpia qëshe ki? Mirë, mirë, njëherë. Mirë, mirë. Shatë pruni u da klina? Ty bej, dule a fashta shëtë e utën.
Po, a, po, ty be valoj të u të avit sa karame po shumë. Po, hajde mrena, e pi maj kofe, e të që... Ja, pro, po hejtë, se... E pina ka një kofe, dhe sa që të u të... Ja, po hejtë, pro, ma se edhe të u të akë ka fnajtë. Po, hajde me ingjën hina mrena, e pina ka një kofe të nashkaj. Hejnë, hejnë. Hajde me ingjën, hajde, ole, po dush. Qa se po ullë natë qëta? La bëja i mirë? Qa e një të fshi, a i mirë? No, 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 e ta tjirë të... Mirë, qive mirë. Bekë të boa, po ljurë. Mirë, mirë, lëllër. Po, po. Te që shi, a i mirë? Vëllo i mirë me thonë, si plakë, ma. Qështë të cëpa, cëpa. A gja vile që shështë, a është mirë, a ja po mënët? Mirë edhe ajë që është të... E te u të që shënë? Mirë t'i be dhe ja... Te po që i zingo, të që të... A i kry t'i bile, a i ofrej se, po është djejem, kalëzaj, që i kisha urgoti ku e martesës. Po, valoj, i ka bo dë. Edhe dë kam i bo. Qështë? Ani, ani, mirë, veç i shala i kryn, se, valla, ka gja një punë e mollëve. Ja, valla, po, u mënu me bo t'i shka. Ani, ani, veç i shala i kryn, e, si t'ka nevojnë e i sen përndim, une këto jam. Mos ju jezër asë ranën jem konë shu që asaj, më ka konsideru si mëtër, tash pëse vini më i së kur gjo për mu. Ja, falim dire, qëmë për ti e veç që për thu që shto e le mo me ardhë, shumë falim dire. Se ty bedhe nolla di shka hecë të mujtë për një tensionit, sytë për pjesën për qënë, besa e lash të smunë të shpija e rrë dhe thash të ashet e utën. Po dhe po me ingjën, shumë e ba. Mërzia po t'i shteke një që nga ullje. Bala pak mërzia e pak pleçnia, po tash s'kina shame bo. Jo, bala. E, po quna për qësë që të kohë. Jo, ingja, jo, rese jo, unë quna. Jo, me qëfarte se kohë, po, bala. Jo, pa shansu që që. Edhe thire të uto. Falim njëri së ingjët, më në uva pak. Po qëfar më në mbimoj? E, thira të utën e tha tash po vi. A, anë, anë, se peprit e dha ton, ta shë pak ta naj, po hitë që dhonë se, shkoj kanona vëlla, me në ta t'jej këmi. Sa me bojnë dhe që shtona, plakat, her mirë, her keq. Po, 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 u mënu shumë për neve tash, bilit t'ja dinja i pak. Ja, po, vëlla. Sa me bojnë tash, t'kret një i cjanë. Falim diri të ndje. Oj, Rabija, paske orëtëm. Oj, të utë. A i mirë qëshi. Qa e mirë ty qëshi. A i mirë qëshi. Qa e mirë, valla. Qila ka shpia, a janë mirë. Mirë, mirë. Ndja në fia për mundët. Krejt mirë. Jo qëshi e një a i një mirë. Ka shpia. Mirë. Vetë, a i mirë. Pa mirë. Me qa e qa bone. A i krejt e punë të tua. Po që në anë e ka da shkejt a këshiri qatë velien ka është. A, në ndjamë. Dalloj me qaj qajs qështu, heku ma fëru gati, sëm kam i tash. Ani të utani, shatë kish nevoj, më zjenë ranë. Rabi faliminisht, për sëm kam i shëm, qatë i kom kry gati kejt. Dalloj baba, thekja ta e në kala blek, tani nona, sa ma shumë qajs abe ki bja jem, bele keve ka një bak shesh me mëna. Ja, po tybe, ma s'pok ti ka një shenj. Po vëlla qështu, s'pëdesh këpër për me lëmë. Pa di shka. Po, se onë të tama një dit ashtë mërzijat e tua, e di që shi. Loj, po, për shamë po. Te u të neve sa irë dha, mu të kalëzu di shka? Sa ki më më kalëzu? E po është flamurin dje. Ku më je po, e? E po është, kur u dojt apitije, që u takonëm, rrasisht për rrugë u takova i shkon të rritë lëpt. E po është atonë, e besa e nolla, Ko gjë jam nervozu me ta? Qishmo e naullë? E naullë, valla, se mu dhim të te kërë në kalëzove. E naullë, a i thash. Ja thash, ko gjë dhe fjollë? A i shathoj, ka thanë a i sen? Valla, bete ut, edhe a i me mërzijat veta. E, s'kish pos qef me ndëllë, shto mo. Masaj, babat dha ty, a i sjek dërlet për tije, ti mo pëdi dhe vetë. Oj, Rabi, po, asën s'po kam shka me bo. Më pas ngu baba mu, asën s'kisha i këdur pëtina. Po, më dha t'i tërkon. Bolli këm tonë, mos hajde, mos u s'il kanë, po, s'po marrë vash. Valla, bete u, t'edhe unë i thash.
Besa më tha që ku menu që ti mundesh, më mni mundi shka për të utën, masi e konë shu që e saj. Po në ma nuk jo pa shprisa flamurit. I thash, më të lënë rahat, se onë e të utën ma më t'i ku se posh, e rasisht të takua edhe me ta, qështu takua qështu me ty, e më tha që onë e pite utës nuk je ki dërë, ti shka dush të ujëm. Ti miri pas ke thonë se nuk pëdym me qëti lugave dhe ty. Bolja bona babës e nonës, ti më sumir me ta heq. Valla be të utën i ka dzëllë adhe ingjës. On e veç për ty e lash nonën të smut. Ti e din sa mire kina qu. Na i na shu që është qysh më ati. On ty smuj më ta këthy shpinën tasht. Oj rabi pune, ty si mutën tem të kum pos. Masë s'kum pos mutër, ty të kum dit vend sajna. Po, flamurin si ta posh ma, ma mi më si thuj ku gja. Leje. Po të utë po, on e hapet, shatë të ishte, on e baj. Për mu sa, punë e ranës më taku me flamurin se së më qënë pi shkur gjo, si e pova, si se pova, po i pëm deli edhe pëm bje ulla që aty të kryni ma, që më shmi uj bashk. Po ma mirë se, nashtë adha dikura me arvesh që, s'ka më ku gjo për kësaj punë. Valla be të ut, nashtë e me arvesh po, edhe boba besa, boba jëtë e shene për livallë në përsene, mundet me dyshun tyje. Loj me po boba zbën heq. Po shami po. On e i thash valla dje, qysh të qysh po fulli me ty, qysh po t'kallzej ty, ku më thonë edhe atina. Që jek dërpit e utës se kanë mshil familja vet, shkoku i ti e së t'u po drit me sy. Po tash të utë, senet kanë ndryshu. Dhe s'po kishe shami po, qysh po theke boba, që është të pëmentke. Babës mja këthi fjallën zëbën. Nuk ban mja këthi babës e nonës fjallën. Se këtë sët janë isë nuk jam. Nona jam e smut. Unë ku morë këtu për menti kam atë di. Shakojnë gjana fja, pak pa qefa e shako. Valla be të utë nuk po disha më thonë. Dishka me tencian si ka pun të mirë. Edhe pini ka me besa të shkepu. Se di. Valla, pleçnije. Të mërzija të gojnë. Ti bajshin kërt. Valla, po, krejt pe dina që qashto, po. Te ut, ti ma për qajs dvejta një herë. Po dves edhe një herë, ki nevoj na i sen, mut një mu, mosu hargja, hajde therëm, te e den që e për ty. Po për rabi, falim njërë për ti, ku ke pas nevoj gjithë i kom për mu. On e jam apet për ty. E, mëj të utë, qa kini bo për voda, kini do voda t'i shka, diri pitëve? Valoj, vode, hallo s'ka ndo, po, baba tha që kishin që fjallë ata e që të dit, po vishin me do vodën, po, se kur vin një zatit. Ani të utë, ani, vishë i sholon është hajrë, e, besa unë po qëna, bese, me në te ajo non i këmë, e që mu i dalë e vijat e. Po të mu i shdila pete, pa një të folja i në qësë në fitë. Së në është të rrasë, ojë vina i sen ka shpia. Thank you.
dalo mrena ne po luja luja ti njere kejt pun të rezi veç kongë kamit a ne bregruja nisa me hnu pak që të dule pak edhe unë po knejt a kshiri që shpa më shkon zone po dhe po a ne dule a kshira ty be ku e shku kera bia me nejt e lash me te utën tu full që aty e dule a thash kshiri ka je a me te utën është rabia? Po valla ka dalë se su kanë mate. Ani, mirë pas ka bu. Hajde unë gjëpak, hajde unë gjëpak shte. Po i fartu në me ati njëre një qënë puni kena pas zote. Hajde ullë pak, hajde ullë pak, mojnë më hapet, hajde. Po hajbe ma se tu kam tek po unë. Hajde ullë në pak. Tek i lisi këto se po mdo këtë u plakëm na para lisit. E po ti njëre vjatë, po hecen, së po rime një venë. Ala, vjatë, po hecen, po edhe aja ko s'para, e ke beti gru kur dashmi këto energjia ti lisit kur neshmi. Ko heri. Aja ko, ka hec ho? Ka hec pe gru aja ko, po për me okon ko he mirë. U kneshmi kur dashmi këto, kur u zatecmi këto. Une u deshke me ik ma herë se isha pak ma largë edhe... Po në deshke me shku të shpija se po ba po të qa po pëzana najse. Qa shto është konë kohë atëherë po nuk e kena harru atë kohë të këtë lisit. Po edhe... Edhe në goti u plakëm po thuti po... Qa zotin? E, qika për martes, ndirë të huj, qa me ba. Po, qikat janë ndjerës huj që ashtu është kondajnë, po më dokë më the rabia ke aty. Po vëlla aty i lash, të dyjat, edhe të utën, edhe rabia. Ani ti gru shumë mirë që ka rabia aty. Shkën pak folit dhe me rabien, leti një man ka pak qikës, sa të mundët, se një selam më kanë qumu mes, tërë me orë me prej vode. Po, apo, po ti njëri do është me kalëzu ma herët për këtë punë se rabia nonën të smutaj. Na i detë vjani një ma, po për detë sun vjen qika. Ani t'i kru, ani, sa të mundet mi një mua dhe një mënë se letë bëhët gotit se do të mi thirë se ta mirë se më kanë qu se lanë veç për me orë me prej vode. Po edhe unë thash po morë vesh të shpia njëre se nuk disha shka me bon, shka me thonë. Po i ti njëri kalëzana Veli me di që vjenë, se nashta e vinë e morën qikën veç hajtë. Qa shto, më njëherë? Ja, te falë me qikën, këshyre te ku kam rrinë me qezin. Që me di qëfar gjevopi me dhonën, me dhonën me gjë. Shumirë që se paske këthy gjevopi njëherë se na përshpe gratë kena punë, me fshi, me la, me drejtu, me bo qikën gatë, do të mi thirë gratë e kujshive, qikat e katunit, mu më lidhë një natë, qikën së në qesë me veç hajtë që ashtu për shpijë, në s'pa kur gjohë. Por që ta nuk i dhash gjevop edhe unë thash pa morë vesh një herë me tyje me qikën të i ku kam rrinë me atë qezë, se për ti që janë edhe 100 punë tjera. Po këshirë t'i falë me qikën të i ku kam rrinë që si gjenë miki, që me ditë sa me dhonë vada për kur bom i gati, ja. Për që ta është me qasija e mirë që me ditë më morë vesh, kur është gati aje, kur jem gati na, e qështu? Po ti njëre, e ka afru dhe i dikon qezin, po do të me thine në atë rabijën e najde tjetër qikat e katunit e pak edhe me nejt edhe me pregadit që të qajtë. Ani, këshyti me qikën sonte, dhe ku kam rri me qizin, sa ka afru, sa mujnë minimu dhe qikat e kushereve, rabija dhe kret, e të ne mas najdi të i qaj fjallin e mikit, dhe të vjen, e dojmë vodën, se edhe mikit do të më bogati. Edhe mikit nuk e dim që shikar anët, edhe e lomë një ku, qysh njeve nga kanë venan, ta përcijë me qikën me të thanat mirat dhe t'i gru, po du me nejtë karshi, mas i veç këtë qike kena, po du me përcijë me të thanat mirat e zotit. A më me gru, do u që t'a pi? Po t'i njeri që, mërë. Po që në one ka daldale, po shkej ka shpija, ta këshyria ka shku edhe rabija e të këshyri në e se në të bajqë. Ani, shkati, se më përri edhe pak shtë vola. Shkati. Ani, të një.